Ta cilëcë, bono politikë kam pro. Kam bërë krime ndaj Kosovarë. Do të me ime në ajdisë. Po leta e përgjigjen. Ja, besë... Leta e përgjigjen. Qeveria e Kosovës, politika e Kosovës, duhet të jetë e përshkuar që ta ketë në damarin e vetë edhe sensin human që duhet të jetë pjesë përbërse integrale e politikës. Si gjdojt, pra, ju gazetarët, ky medium, kaq i madhështor, a keni dalë ndojherë në protest për ta dënuar vrasjen e 174 gazetarëve ndërkombëtar dhe arab në Gaza? Po, ne dalë për vrasjen e secilit gazetarit. Jo, jo, ku është deklarata e juve në mbrojtje të gazetarëve që po i vretin? Ne kemi asociacionin e gazetarëve. Po, ne asociacionin. Po, ne jemi pjesë asociacionit? Ja. Po, s'ka këtu tjerë. Jo, gjithë. Jo, mu po më të ejtoni si muhe. Ja, ja. Nuk janë gjithë, kanë gjithë pjesë. Ne jemi pjesë. Me këtë përgjigje. Po. Se në Kosovë jena. Është fat i madhërishëm. Po, thonë ne... Saktim i Allahut i madhërishëm për shqiptarët që na pëskësht caktuar të jemi në ambrelën brojtëse të shteteve të bashkuarët Amerikës. Ska këtu kjo... Për ndryshe, Serbia me aleatët e vetë balkanit... E pas ke ndru cuslën... Allah i da hala i thithë ato cusla. Jo, po menoj që ti ku e ki thithë cuslën e Arabi Saudite... Jo, mërë e bunë, jo, mërë e bunë, unë e bunë, nuk e bunë... Cusla kam i të marak me zonë... Ty dhe më spaq edhe në gjep. Pa jo, ajde po të një dhe tonë një në nënës ma mirë. A pa nda sa Arabi Saudite as të Amerikës. Andaj, ju lutem. Shqo, politikat shtetnore nuk dohet televizin në bas të emocioneve qofte dhe populore. Që është? Politikat shtetnore... Cile emocion populore, Palestina nuk e ka njoftë Republikën e Kosovës. Ironi nuk e ka njoftë Republikën e Kosovës. Aj ambasadori i Palestinës në Palestines. Nuk po më kuptoni. Populli Palestines. 99% është me Kosovën. E kush përmet popullin palestinez? E po tash, ndërsa Hamasi se lëvizje politike e njeh Kosovën, ndërsa ajo që nuk e njeh është ÖÇP-ja e Mahmut Abbasit, ky Mahmut Abbas që është tani e ka thirën Miloševićin, e ka thirën Šešeljin për Kërshëndela e Dovidana, shkajnë ato në Bejt Lehem. Në Palestinë. Fjala është për politikën palestineze, nuk do ti përzim këtë gjana, edhe tek ne këto. Nëse politika e OÇP-s vepron si pas interesave të saj, në kundështim me popullin, edhe populli i Kosovës, ndërta... Në cindota me ditë atje, s'ka demokraci, të na ka demokraci. Okej, regjia më bënë me dje që këtu për vendimin e tanishëm që do të merët, nuk do të ketë fare demokraci, por do të ketë diktat. Diktat i thot, këtu përfundon politiko person, dhe sepse kemi kaluar 5 minuta për tej, tek sa debati i politikos do të vazhdojë më tutje. Falenderoj shumë, zotin Ramiqi, që na është rikthyer në studio, edhe shpresojmë të kemi përsëri Bajramin po ashtu. Falenderoj shumë për këtë mundësi për të diskutuar. Na ke bërë patrici, na ke mas fakti, kemi fakte. Po, Neji, mlejo të kërkoj ndjes për patrici, po do shta e kisha problem për shkak që Neji po shkon në RTK, tani për të bërë drejtor. Andreshmi. Edhe, do shta dhe rritin,